dhe ma mirë se ardhët. Mirë se vini. Graniti dhe ylli. Po. Graniti është ulë këtu, por më fol pak më shumë. Karrika në nxehtë. Karrika në nxehtë. Dhe ma mirë se ardhët, edhe ju përgëzoj të këngën për albumin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po e nisim drejt me temën për albumin e fundit. Drejt, po. Albumi u lansu para 2 javëve ashtu me datën 15 17 më fal. Përmban 7 këngë, cilat janë shtatat janë këngë origjinale që mund njerëz të më ndëgju edhe ideja, tekstet, kush i ka shkruajt, kush u marr. Gjitha këngët janë realizuar prej grupit, domethënë vetë kemi kompozuar, aranzhuar dhe tekstet gjithashtu. Pra, që ajo edhe është qëllimi si grup, mi kompozu këngë krejt edhe mi shkru. Edhe i keni shkruajt krejt vetë. Po. Sa mirë. Po. Inspirimi, temat që shtjellohen brenda? Tema si tema, kështu për tekste, ma shumë ka të bëj me qështin është ta sociale, që ma shumë gjithë përbalme me përdiqëmëri, me gjendje emocionale, se me sfida që i kemi gjatë jetës, po që gjithë dhëtë dhe me thonë me t'i kalu se nuk është fundi i botës, ashtë dhëtë me shty vetën për me vazhdu jetën, që aje është paka shumë një fanë motivimi, një farë pozitiviteti që kemi po që me reflektu këtë lojë muzikës që nashta shumë njerëz e paragjykojnë që nuk, që veç nuk është, e menojnë nashta si pak ma agresive ose diqka, nuk kena desht krejt kondrëtën, nashta pak ma pozitiv me qenë edhe mi shtyjt njerëz me konsideru këtë muzikë si një farë mënyre lojë terapie, si kur na, që veç pëse ja kemi njës me ngu këtë muzikë, kur kemi qenë ma të rritë, më thonë. Mirë, e na ndëgjuam vetëm një këngë prej albumet, Year for Peace, a janë edhe këngët e tjera? Lëftemi në gjuhën angleze? Gjitha këngët janë gjuhën angleze. Nështëta ka qenë arsyja është përshkak se tregu, dhe më thoni, këti lojt muzikës është ma shumë internacionali, ose më thoni që të gjitha gjuhënat është ashtu kështu si mënyrë e kënimit është pak nështëta ma e fështirë, që mund më kuptu, po do të pak me bo marë universale që me më gjithë. Po përse që edhe audienca juaj, fansat e ju, janë personat të cilit beqe kuptojnë këtë gjuhë edhe nuk e kanë problem për me o gjithë vetën në këto këngë. 7 këngë të cilat sa ka o ka marë dhe i sa janë realizu, e kështu me radhë? Periud kështu ka qenë, thuj se një vetë krejtë procesi, po dikon 8 muj, 9 muj, veç i kemi aranzhu dhe i kemi kompozu këngët, po jo gjatë gjithë kohës kemi ushtru, për shambull, kemi pas 2-3 muj ku jemi shku njëherë një avë ushtrime, tani të shpia se cili ka kompozu diqka, kemi pauzu një atë 2 muja diqka, jemi këthyja petë në garajsh ku ushtrojmë, edhe se cili i ka pru i dete veta, dhe jemi uli, kemi vendosë cila pjesë ku përshkanë, cila së përshkanë, cilën dhëtë me hekë, cilën kështu me radhë, edhe ka orë dete finalizimi, e kemi ingjizu në studio, edhe jemi të knaqën me produktin final që ka dalë, normal gjithë ka mirë e ma mirë, po për kohën edhe vendin ku jemi, unë besej që të paktën për neve është një produkt i mirë, kështu është njëhet si bendet e kohës që janë që vojnë në për Amerikë ose Anglijë ose kuda. Kuda të përvojnë. Është produksion i mirë. Të e marë parasysh që është një zhandër muzikës që në të nënë Kosovë, nëse gudzoj me e thonë, nuk është se ndëgjohet shumë, se ndërsohet në është ta edhe më mirë me e thonë. Sa ka qenë e fështirë me realizu kështu si në të nësi albumin, kushtet, përkraja, le themi, se përbësoj që gjitha këto e të kushtana, apo jo? Po, po, po. Sa është e fështirë, nuk ka qenë kështu e fështirë njërë, që shme thonë, njërën kreative, se është vishë diçka që e bojmë që një kohë për kraje, fatmirësisht, kemi pas prej Komunës të Prishtinës edhe Ministrisë të Kulturës e të Artit, dhe më thonë, cilë nga kanë bështet për realizimin e këti albumit, përpos aty në kemi pas edhe për krajen, dhe më thonë, emocionalin, nështëta më thonë, prej njerëzve që ma erët kanë dëgju për neve dhe nga kanë dëgju me projekte tjera, nështëta, që nga kanë inkuraju me bërë diqka të ti lojit. Së është e fështirë kur dënë diqka, edhe nëse së ndëgjohet shumë, ose se kërë e ki zemrën të nuk ka lidhës. Pikresin, kur ti i knaqën tjertë.
Shtu kaloni, në rera, se thonë. Zdo me thonë gjithë me konë me atë tubën, me një. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Në të njëherë masa është të rëzeshme. Unë e që të normal. Të kresht. Mirë, diçka që e bënë veçantë këtë album? E veçantë është, për shambull, na kemi eksperimentu, pak i kemi bo dy kongë që ke Ear for Peace, konga është akustike, edhe kemi shti disa harqe, si grupë heavy metal ose metal që ndodhë pak ma rol, pak të në tena, dhe gjitha kongëve jo kemi punu videoklipet, dhe i kemi punu vetë, me ndime në një shokët tonë, Vegim Kamberit, dhe po menaj me kamera, me telefona, me dronë, me gjitha, veç kemi gjitha apsira ndryshme, i kemi punu videoklipet edhe kemi editu edhe kemi pas qef mi pas edhe si kujtim po tash është edhe pak koha, pak trendi o që ashtu që njërë që nëse veç e publikon si audio tash njerës 10 sekunda video skip ja bojnë jo edhe veç audio. Jo të mangongës që është e plot. Edhe nështë mui me cek edhe një fakt që ka e bën pak ma ndrysh ose ma interesant krejt procesin dhe me thone komponimev të kongës të kongëve është përshkak se na të katërt të jemi vllazën edhe nuk ka dosht pak me riaranxhu rolet në për muzik çka kemi marrë në IB edhe Tupona IB Tupona në projekte tjera në bende tjera po këto më ka dosht të në me marrë atë rolin për me knu edhe mira gitarës tash mënyra qysh më dosht një qasë edhe qëty në ndryshime me dole jashtë komfort zonës e ka bon është ta pak pak ma interesante këto. Rezultat ma ndryshe se sa që pak ma ndryshe. Edhe se kemi prit na, po edhe pak ma ndryshe në ashta deri që ka ko këto, në Kosovë, po thamë kështo, jo në atë mënyrë në keqe, po diçka exciting që është atë në mirë. Është pak interesant, për shambull, granitin këtë rast, të është lunë gitarë në grupë edhe këndan, është, ka njerë është interesant me po, dikon që nuk është një instrument vetin primar. Për shambull, kjo mund me pru diska që unë si gitarist, në ashta nuk më ka shku menja, kjo e bënd diska mrapsh, një diska, po që del interesant. Se unë i thejshra, për shambull, unë mullin Tupona, unë e pak ljujnë Tupona, po më i me bënd një diska që ty në ashta s'ka shku menja, adin e që aje e bënd pak interesant se cili kombinon diska bjen pjesë edhe në fund realizohen, bo në Kong edhe... Për kësh surpriza, më do një herë edhe dalin. Po, normal. Do një buka. Sa me profesionalisht ose vetëm që të kalojnë kufit, a? Po, tash qëllimi veç kushtot jo, a ne i kne jo modest, po qëllimi është gjithmonë me dëpërtu dhe në skenë ndërkomtare, për shambull ka festivalet në doja, atëra grupe, metal grupe, që adin veç kushtot t'i shka ndryshe, se cëli ka andër me dojnë me bo muzikë para 100.000 veta. Adin audiences, 10.000, 15.000, 20.000, sot do, në dhe 2-3.000 këna më rikë shumë individualisht, po pse jo ma shumë, adin edhe është knatësi edhe dyqyshe përmbush një andrë që nështë ta ke pas si fmi, po nuk i djetë kur, do të mi bo dhe 3-4 albume, ose 5, ose 10, po na nuk e kem njetë munal, kem material tjetër, edhe plus asaj e bëm pak ma të letë, se jem vlozen edhe në stop bisedat i kem për muzikë, që pak pi pengojmë familje, se sarë më ledhëm. Thojnë asë po folëm për muzikë, apet fillojnë a folëm për muzikë. Po. Ha, për flokë, a? Po, për flokë. Kështë që, adin, normal, tash tregu, audienca, këto është pak ma e vogël, po mirë është pritë. Adin, ka komentet mira prej shoqënisë për muzicientëve, dhe besoj që kemi me shku se cilën herë duke performu dhe duke kompozu mire ma mirë. Bukur, sa i përket koncerteve se u përmendëm pak ma herët, a e keni plan me promovu albumin në ndonjë koncert, që e në planë për të armën, pikrish për këtë albumin, për ato albumin tjera, pytja radhës. Po, e kemi, do me thonë, koncertin debutus, do me thonë që kemi me performu për ertë parë, kur ku edhe kanë me pas rast me na po publiko, fansat, qyshdës që dhe në misut, ka me qenë me datën 15 tëtorë, në qendrën, në pong, afer, veç kemi fillu, do me thonë, me ushtrime, me u pregatit. Kemi me qenë me dy bende tjera speciale që i kemi shokë tonë, është bendi Shlem edhe bendi Pink Metal, jenë në fëtus, kemi majtë në qendrën Edify Them, qendra kulturo-artistike në Prishtinë.
Edhe, çshto. Aty kam u promovu, kam u këndu, po besoj gjitha këto kongë, besoj edhe kongët e kaluara apo. Do të thonë kam u performu këto kongë që i kem në album, edhe si para grup kanë më qenë grupe që i përmendi Graniti, po besoj është mjaftueshëm, dikon unë besoj 3 orë kam e pas koncert material. Për shkak që janë 3 bende dhe bisedon ka pak me audiencën, nuk ka përgut, atë është fan, edhe besoj që kam e qenë imrëmje e mirë, edhe kemi me kalu mirë, edhe nëse po presim edhe na mi pa shësnin edhe muzicien që na kanë shkru edhe na përkrojnë gjatë gjithë kohës, se për një me pa mbështetjen e tyne edhe të familjes, atë në katë na performojmë ose ingjizojmë studio ose vim këtu bisedojmë pa mbështetjen e këtyne, është e kotë, kur nuk të kuptan dikush, është vështirë. Kështu që na e kemë fatin edhe familje tona dhe shësnia dhe rethin na përkrajnë edhe na mbështetin edhe e bëm pak ma të letë. Qarë komente keni pas dheri tash? Këta rethin ngushtë, zakonisht dim e thonë. Komente kemi marrë shumë të mirë. Keni pas edhe kritika përveç komenteve të mira? Shumë të mira, ma shumë kom qefë kur dikush për shumë lirë nështë ta manë detaj. Kështu e bënë si nëjë. Tek se kukta që ta manë kështu edhe specifikisht për qka edhe të kritikë. Kritikon ose edhe të komplimenton, po e din edhe të infakt sakt për çka është i folë, si so normali, adin ki edhe njerët që se ngojnë këtë muzikë, po ishtë përkrojnë, ashtë e, po, shumë mire, bravo, adin krejtjen të mirë së ardhëm, na, po gjithmonë janë ato që janë ma shumë që i ndjenë për zemre, dhe më thonë ato këshillat, është që të shtinë mu përmisu për erën tjetër, ose e dëbon me një mirë që e ka prejkë edhe dikon tjetër që ose arsia pse e ke shkruar ti kongën, tekstin, melodinë, çka do të thotë. Mirë, planet për të ardhmen. Planet për të ardhmen. Vetë sa ka dalë, më thonë to azë prej furës. Planet, kështu tash na masi të përfundojmë koncertin, besoj pushojmë pak, vjen nëntori, dhjetori, vim festa, pushime pak. Edhe kemi pas një punë kështu gjatë këtyre muajve si turbo, kemi pas qef mi kry, me ko me deadline-et cilat i caktojmë, se kemi edhe obligime edhe pun tjera, dhe me thonë nuk jetojmë për muzikës, edhe pak me pushu edhe besoj me njerë prej fillimit vitit, na veç kemi material, a bojmë album tjetër, a shkojmë me single, me klipe, alo nuk kemi vendosë diska, po... Alo herë, të shkojmë me fullë, se shkojmë... Te fjojmë qita, alo e në dzitë është. Alo e në dzitë. Mirë, atë ju tregojmë shikuesve, publikut, dashamirësve të zhandrit muzikës juj, ku mund të gjenë albumin? Si mund të kemë përveqin? Albumi, faktikisht, nuk ka me qenë shqitje. Dhe me thonë, është bo një tirajë i limitum. Koncerti kur matë, ka me qenë bileta 5 euro për 3 bendet. Nisim biletat e para, kanë me marë edhe albumin falas. Dhe që kjo është, koncertet tjera kur majmë, mujmë mi pas me veti që... Po, në YouTube, në Spotify, këto platformat? Spotify, Bandcamp, YouTube, janë krejt. Apple, këto krejt. iTunes, po. Mirë, dhe shumë sukses, për shpesoj që koncertet shkoj gjithë qka si që është plan të këtu. Falimderit që ishit pjesë e emisionit 410 edhe njëherë, edhe pëse jo albumet të tjera. Falimderit shumë për të këtë. Të këtë nëci, mi pas studio.